me grupet e tjera interesit diasporës. Unë me tjeri këta se ka bërë një iniciativ me lëvizjen e ti duke në për aeroporte, por unë di mjaft mirë që me Lirë ka, më falë, lëvizja që ai profesor ka mjaft element të që unë i respektoj dhe i njoh personalisht, e kam takuar së fundi edhe në Tiranë të kësaj lëvizje, të cilët marrin pjesë edhe në shumë trujeza kritike. Unë kam qenë në një prej tyre që ishte për çpopullimin, me një vajzë që e lëvizës tyre, dhe më ka pëlqyer mjaft se ishim në të njëjtë linjë për shumë gjëra. A nuk mendoni se meqense ju jeni edhe keni degët e juaj apo siç thoni kryeni me forcat tuaja ekonomike gjithë këtë angazhim në nivel ndërkombëtar global ose si quhet si duhet. A nuk mendon se ishte vendi dhe momenti i dur që të kishit një protest kritike apo të kishit njerëzit e juaj me plakata apo me antiteza apo me anti antiparat që po zhvillojnë, me qënë se ju keni këtë forcë dhe thoni, bëdojnë, për mua e gjej shumë më të përshtachme dhe shumë më të besueshme dhe pa paragjykime, do shta dhe mua do më hishtë ato paragjykime, se kunat parat, ju të vinit me ato plakata që shumë herë unë i shofë në trujeza, por nuk janë, apo nuk përqohen, apo nuk arrinë aty sa mua të më bindin, se ka diçka që edhe mund vlerësohet në televizja. Alba, faleminderit për mundësinë, ndoshta për të përshpjeguar. Ne themi shpeshherë gjithashtu në popull që të shtrim këmbët, ai sa kemi edhe batania, të mbulesa për jorganin, dhe pas një takimi të brëndshëm, brënda kufive të kohës, ne në fakt si kryesi, nuk është lëvizja ime, unë jam një antar kryesi të zgjedhur, si që din shumë mirë, sepse... Me përfajsues, më falë, nuk besha e bëra pa të keqë, mos më... Jemi, jo, pa të lutëm, me kuptim më të mirë. Edhe fakti është që pas një diskutimi të gjatë, ju dini si janë do diskutime, sepse në ditë dhe parë këni qeni ju pjesë atyre diskutimeve, pas një diskutimi të gjatë, ne vendosëm që kjo t'ishe mënyra më ekonomike dhe më përshtatshme. Konsideruam në fakt edhe disa prej opsioneve që ju përmendët, do shajë të fshi një proteste edhe brenda samitit, edhe jashtë samitit. Pasi u diskutuam me njëri tjetrin, do shajë jam duke ndarë më shumë nga ç'do të ndaj këtu publikisht, por edhe me temë elementë të tjerë të rëndësishëm në lidhje me këtë gjykim, atëherë ne morëm vendimin që kjo do të ishte mënyra më e mirë, më e drejtë për drejtë, edhe një mesazh pozitiv. Unë duhet jemi qartë për diçka. Diaspora për Shqipërinë Lirë është një lëvizje politike, por një farë mënyrë është një lëvizje apartijake. Është një lëvizje e cila i përket çdo krau politik, pra të shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Nuk duhet të paragjykojmë asnjëri që dëshiron të jetë antar i lëvizjes sonë, por që ka qëllim politik. Qëllimi politik është përfaqësim politik me anë të votës së diasporës. Kaq. Kështu që ne vendosëm që në kushtet në këtë moment të ishim pozitiv në mesazhin tonë. Një rikujtim të faktit që nëpërmjet një vendimi të gjykatës kushtetuese, kësaj qeverie i ngel më pak se një muaj për të marrë një vendim. Ne të vazhdojmë të ndjekim rrugën institucionale, pastaj sigurisht partitë politike opozitare shpresojmë të na mbështesin, ata duke bërë punën e tyre, ne duke bërë punën tonë. Do të thonë ju shpresoni, më falni që po tregojmë unë pak cinik tani me Lirë. Ju shpresoni që t'ju mbështesë opozita, por nuk doni ta prishni as me qeverinë. Jo, absolutisht e kundërta. Çështja e prishjes së qeverisë, kërkoj të jemi pak konsistent këtu në këtë aspekt. Nëse shikoni argumentat tona në vazhdimësi për tre vitet e kaluara, besoj se kemi qenë më së konsekuent dhe konsistent që ne, nëse jemi diçka, jemi një lëvizje politike që ka qenë në mënyrë konsistente kritike ndaj kësaj qeverie. Dhe vazhdojmë, kjo lëvizje ka lindur nga ai mlef dhe nga ajo nga ai tmerr i shkatërimit të teatrit kombëtar. Dhe ne vazhdojmë, pra në qenjen tonë, ne vazhdojmë, dhe jo më kot, dhe kjo qeveri nuk nga ka ftuar, temi si qeveri, pra Zoti Rama, në ka bërë sa ftesat të vakta në aspektet e diasporës e elementet tjerë. Në lidi me përfismarën të pasta, në KQZ, pas elementet tjera, kjo është në sajt e punës që është bërë nga disa persona në mënyrë të vazhdueshme, për shkak të profesionalizimit dhe profesionalistëve që ekzistojnë brenda lëvizjes, që janë vlerë e shtuar për çdo vend, përfshirë këtu dhe për vendin ton, që janë ekspertë dhe në fushën e zgjedhjeve dhe në fushën e ndikimit të diasporës dhe në çështjen e votimit të antarësisht, siç është
për shembull zoti Milaqi, cili ka marrë së pesë disa herë në këto tryeza ndryshme akademike apo dhe enkeleda që më duket se ka qenë personi me cilin dhe zonja Kepi ka folur. Pra, ne këtu në këtë kontekst mundohemi të japim një jemi pra mund të bëjmë gjëra të ndryshme në kohra të ndryshme. Aty ku është për të protestuar, protestojmë, siç kurse kemi marrë pjesë edhe në ato tubime publike. Kam qenë vetë prezant, më duket se ka qenë shtatori i para një viti gjys, kam lëvizur shumë dhe shqyë që më vjen keq nëse ngatarohem, por kërë pasë protestë dhe vazhdushën dhe qeverisë, kam qenë vetë aty prezent me profesues të lëvizeson në kundërshtim të kësaj qeverie. Kemi dënuar shpesher edhe për dërimin e dhunës, politike, verbale dhe fizike, edhe kemi qenë pra konsistent në këtë drejtim. Por po them që në këtë kontekst, në këtë moment, ne zgjodhëm këtë rrugë, nëse do zgjedhim një rrugë tjetër. Pas nesër një rrugë tjetër. Ne shpresojmë që jo kësaj opozitës, sepse nuk i bëjmë, ne nuk jemi këtu për t'i fryrë as opozitës as qeverisë. Ne jemi këtu për t'i rikthyer zërin shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Pastaj është drejta e tyre. Është drejta e tyre kushtetuese ti shqiptar për të votuar. Absolutisht. Si ata votojnë, se si ata votojnë është në dorë të tyre. Unë nuk të imponoj as ty, as Albës, as vetës, as të tjerëve, se si do të votojnë. Por unë mendoj, edhe ky është misioni i shenjtë si një lëvizje, është për të rikthyer zërin diasporës. Pastaj, si studiues shkencë politike, unë kam arsyet e mia pse mendoj që ky rikthim i iniciativës së diasporës, unë mendoj që bën një periudhë shumë të shkurtër në fakt, do të shtrënjos këtë qeveri, që ka keq qeverisur këtë sistem, këtë shtet dhe këtë popull të shkretë që kemi ngelur. Okay? Pra, pak më parë përmend çështjen e zotit Kurti. Mos harrojmë se zoti Kurti nuk mund të ishte sot në fuqi, nëse nuk ishte për votën e diasporës, pra e shqiptarëve jashtë Kosovës që ka votuar me numra absolutisht, po kam nevojë për një replikë këtu i nderuar. Nëse ma lejon, kuptohet. Zoti Kurti nuk do ishte në pushtet patjetër pa votën e diasporës, por vota e diasporës nuk filloi me zotin Kurti, ka ndodhur dhe më herët, dhe mbi gjitha zoti Kurti nuk do ishte në pushtet nëse nuk do të